Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi takuar në minutat e ditarit informativ këtu në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Panairi Work and Study rikthehet në Gjirokastër. Në këtë edicion të 15, pjesë u bën 30 institucione dhe universitete publike dhe jo publike. Nëpërmjet këtij panairi synohet njohja e të rinjve mbi mundësitë e ofertave të studimit dhe punësimit të tyre. Moti keq i 24 orëve të fundit nuk ka cënuar për dëshmërinë e banorëve në rajonin Jugor. Të vetmit që vinë me një apel janë efektivat e rrugores, të cilët i bëjnë thirrje përdoruesve të rrugës që të tregojnë të kujdesshëm dhe të evitojnë lëvizjet e panevojshme. Është zhvilluar ditën e sotme faza e parë e konkursit të gjuhës shqipe në shkollat e qytetit të Gjirokastrës. Në shkollën pedagogjike Pandeli Sotiri, 12 nxënës janë përballur me njëri tjetrin rreth njohurive të marra gjatë këtyre viteve, ndërkohë që pritet të zhvillohet raundi i dytë në datën 18 mars. Vajza me karafil, një mini dramë e shkruar nga Anastas Lako dhe regjitë Oderin Andreut, erdhi mbrëmjen e SH-s për artëdashësit Gjirokastrit. Kjo shfaqje erdhi si një bashkëpunim i Bashkisë Gjirokastër, Zyrës Vendore Arsimore dhe Gjimnazit Asim Zeneli. Ju njohim tani më gjerësisht. Panairi Work and Study rikthehet në Gjirokastër. Në këtë edicion të 15, pjesë u bën 30 institucione dhe universitete publike dhe jo publike. Nëpërmjet këtij panairi synohet njohja e të rinjve mbi mundësitë e ofertave të studimit dhe punësimit të tyre. Panairi Work and Study është kthyer në traditë për inkurajimin e të rinjve për njohjen e ofertave të studimit dhe punësimit të tyre në të ardhmen. Ndikojnë shumë sepse ne marrim informacione të reja rreth shkollave që ndoshta nuk i njihnim ose rreth asaj çfarë duam. Po mendoj se panairi është një gjë shumë e mirë sepse i mundëson studentëve pra të njihen me kuotat, se si janë universitetet çfarë ofrojnë, pra një mundësi më e mirë domethënë për të njohur më shumë, për të marrë më shumë informacion. Në këtë panajir, pjesë u bën edhe shumë universitete publike dhe jo publike, të cilat kanë prezantuar ofertat për të rinjt. Vitet e fundit, Universiteti Eqrem Çabej ofron larmi për të gjithë maturantët të cilët duan të profilizohen në programe profesionale. Unë gjykoj që kjo është një zgjedhje shumë e mirë që ka bërë Ministria e Arsimit për të propaganduar mundësitë e shumta që ofrohen nxënësve të gjimnazeve në kushtet e një ekonomie tregu sikurse ndodhet në vendin tonë. Është formulë suksesi sepse të rinjt kanë nevojë të orientohen drejt dijes. Të punosh dhe të studiosh në Shqipëri, kjo është motoja e këtij panajiri. Panajiri Work and Study në Gjirokastër është një mundësi për gjithë maturantët për të njohur me programet e ndryshme të studimit, këshillimit të karrierës dhe alternativat aktuale të tregut të punës. Në fund të ditarit informativ do të keni mundësinë të ndiqni një material më të zgjeruar. Ndërkohë ndrojmë temën e informacionit ku moti i keq i 24 orëve të fundit nuk ka cënuar për dëshmërinë e banorëve në rajonin Jugor. Të vetmit që vinë me një apel janë efektivat e rrugores, të cilët i bëjnë thirrje përdoruesve të rrugës që të tregojnë të kujdesshëm dhe të evitojnë lëvizjet e panevojshme. Reshjet intensive të 24 orëve të fundit kanë vështirësuar qarkullimin rrugor në disa akse të qarkut të Gjirokastrës. Ndërkaq, uniformat blu kanë rritur prezencën e shërbimeve në rrugë. Për shkak të kushteve atmosferike me reshje dendura shiu, të gjitha akset rrugore të qarkut të Gjirokastrës janë të kalueshme me prezencë të lartë të lagështirës. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër kanë marrë një sër masash emergjente duke rritur prezencën e shërbimeve me uniformë të gjitha akset e qarkut, me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore si dhe duke u ardhur në dim për dorusve të rrugës në rast nevoje. Jetnor Alika i trup shërbimi trafikut urban thot se janë disa akse me rrezikshmëri më të lartë në qarkun e Gjirokastrës. Degëzimit e Ure Kardhiqit ku kemi për shërbim të përforcuar nga ana jon është shkalla e zez ku kemi pasur probleme të vazhdueshme gjatë rreshjeve të shiut, si dhe aksin Ura e Leklit Kolcyr për shkak të problematikave që mund të ketë në rrugë. Uniforma blu këshillojnë që të gjithë drejtuesit të automjeteve të jenë më vigjilent, të bëjnë kujdes me shpejtësinë, të vendosin rripin e sigurimit, të shmangin përdorimin e celularit e të tjerë. Drejtoria e rajonit Jugor të Autoritetit Rrugor Shqiptar ka rritur vëmendjen e përmirësimit të infrastrukturës në akset të drejt parkut natyror të Syrit të Kaltër. Ky park ka shënuar një numër të madh vizitorësh gjatë vitit të 2023. Parku natyror Syri i Kaltër ka shënuar një numër rekord vizitorësh gjatë vitit 2023.
Janë bënë 120.000 vizitor që janë regjistruar nga strukturat e bashkisë së Finiqit, e cila administron parkingun e këtij monumenti të natyrës. Pikërisht për të lehtësuar lëvizjet e vizitorëve, drejtoria e rajonit Lugor të autoritetit rrugor shqiptar ka ndërmarrë një sër investime gjatë vitit të kaluar në akset Jorgucat-Muzin dhe Muzin-Krane. Gjatë vitit 23 janë kryer disa investime në aksin rrugor Jorgucat-Sarand. Së pari u asfaltua segmenti rrugor Jorgucat-Qafmuzin me ngjatësi 5.4 km, edhe së dyti është realizuar dhe një projekt sinjalistike në aksin Jorgucat-Krane 23.4 km. Po çfarë investime programon kjo drejtori gjatë vitit 2024 në aksin rrugor Syri-Kaldër-Krane? Për vitin 2024 parashikohet të bëhet rehabilitimi segmentit Krane Syri-Kaldër me një ngjatësi 10.6 km. Ky investim parashikon riasfaltimin në gjithë gjatësisë rrugës, si dhe disa punime vepra sharti, që punjen mure mbajtëse, tombino, e të tjera, si dhe punime sinjalistike në këtë segment rrugor. Gjithashtu, edhe Bashkia e Finiqit do të financojë nga buxheti i saj gjatë vitit 2024 një investim prej 3 milion lekësh për përmirësimin e infrastrukturës në parkun natyror Syri të Kaldër. Është zhvilluar ditën e sotme faza e parë e konkursit të gjuhës shqipe në shkollat e qytetit të Gjirokastrës. Në shkollën pedagogjike Pandeli Sotiri, 12 nxënës janë përballur me njëri-tjetrin rreth njohurive të marra gjatë këtyre viteve, ndërkohë që pritet të zhvillohet edhe raundi i dytë në datën 18 mars. Në shkollën e mesme pedagogjike Pandeli Sotiri, ditën e sotme është zhvilluar faza e parë e konkursit të gjuhës shqipe, ku 12 nxënës të klasës së 9 u bën pjesë e nismës të Duam Gjuhën Shqipe, e iniciuar nga Ministria e Arsimit. Mësuesja Vojsava Xhaj u shpreh se të ndarë në dy grupe, këta nxënës u përballën me njëri-tjetrin rreth njohurive të marra në këto 9 vite rreth lëndës së gjuhës shqipe. Duke përqafuar nismën që edhe qeveria ka marrë, po dhe Ministria e Arsimit, të Duam Gjuhën Shqipe, edhe shkolla jon u përgatit për të marrë pjesë sa më denjësisht. Nxënësit e klasës së 9 kanë disa ditë që kanë rikujtuar njohuritë e gjuhës shqipe, 9 vjet mësim të gjuhës shqipe, dhe sot ata u përballën me njëri tjetrin në dy skuadra, bi njohurit që kanë ata në këtë lëndë. Vetë ata matën vetën e tyre në njohurit e tyre dhe shpesoj të jenë gati në raundin e dytë që do të fillojnë datën 18 dhe shkollës son i ka rënë shorti që të ketë përballjen e parë me shkollën Koto Hoxhi. Uroj që nxënësit të përfitojnë nga kjo gjë, të matin vetën e tyre në gjuhën shqipe, ta vlerësojnë gjuhën shqipe dhe të fitojnë më i miri. Raundi i dytë i këtij konkursi do të zhvillohet në datën 18 mars, ku shkolla Pandeli Sotiri do të ketë përballë shkollën nënvjeçare Koto Hoxhi. Nga viti në vit, numri i lindjeve po vjen duke u ulur. Kjo rënje është duke ndikuar negativisht në ekonomi. Pedagogja Antonieta Polo thotë se kjo ulje vjen si shkak i largimit të rinjve nga vendi, duke bërë që të ardhurat të pësojnë rënje graduale, ndërkohë që shteti duhet të fillojë të ndërhyjë sa më parë. Pagësimi i popullsisë po ndikon negativisht në aspektin social, kulturor, por kryesisht në atë ekonomik. Pedagogja ekonomisë Antonieta Polo u shpreh se po ta krahasosh me vitet e kaluara, gjatë vitit 2023 ka patur një ulje rreth 10% të numrit të lindjeve. Rënja e numrit të lindjeve ka ardhur si pasojë e largimit në masë të rinjve. Kur themi largohen të rinjt, largohet krahu i punës, ngushtohet ose zvoglohet numri i vendeve të punës. Të krah punët e larguar do të thotë që të ardhura më të pakta ulet konsumi, sepse këta individ do të konsumoni në Shqipëri, por dhe shteti ka pasojat e veta negative nga kjo në formën e mungesës të themi apo të largimit të atyre kontributeve. Polo theksoj se shteti me politikat e veta duhet të ndërhyjë sa më parë duke shtuar shumën e bonuseve kur nënat lindin ose duke marë asistenca për fëmijët të deri në një farë moshe si që funksionon në vendet e Europës. Një praktikë mirë është ajo e dhënies së bonuseve apo të shumave kur nënat lindin. Do të ishte që më mirë që kjo shumë të shtohej njëra anë ose ana tjetër, siç është në vendet e tjera të Evropës. Për shembull, në Gjermani, fëmia kur lind merr një shumë prej diçka diku te 180 euro në muaj deri në moshën 18 vjeç. Shoqëria shqiptare duhet të motivohet që të kontribuojë në trashëgiminë e vet individuale.
Është mbyllur me 16 fitues konkursi gjithë shqiptar Fjala Poetike 2024. Në mes të fituesve ishte edhe gazetari dhe poeti lungjot Ismail Gjaferi, i cili u vlerësua nga juria me çmimin Migjeni me poezinë e tij Ti je një re në syrin tim. Ky konkurs mbarkombëtar vjen në vitin e dytë si format. Konkursi poezis Fjala Poetike 2024 vlerëson gazetarin dhe poetin lungjot Ismail Gjaferi me çmimin Migjeni. Ndonë si larg vendlindjes, prej vitesh, poeti ka qenë gjithmonë pranë lexuesit me poezitë e tij. Është një vlerësim i natyrës së poetit që ka një lidhje natyrale me poezinë klasike shqiptare dhe kryesisht me atë të sjellë në mënyrën më të cilësime prej letërsisë së rivjetit shqiptare. Ismail Gjaferi është një poet i cili në mënyrën më këmbullse i përmbahet tradicionalitetit poetik shqiptar, duke mishëruar në vetvete preferencën e vet, jo vetëm nga vlera stilistike e saj, por në mënyrën realizuese edhe atë që mund konsiderohet marrëdhënia midis simbolizmit lirik dhe marrëdhënies së brendshme lirike të poetit. Për bibliotekën Apostol Meksi, poeti ka bërë shumë dhurime të vëllimeve të tij poetike, gjë që ky vlerësim sipas kreut të bibliotekës është më se i merituar. Kemi edhe një gotë mall, është një libër me poezi i dhuruar së fundmi nga autori. Në këtë libër është shkëputur dhe poezia në të cilën ai ka fituar edhe çmimin Migjeni, nga Fjala Poetike 2024, një konkurs me shumë vlera. Ismail Gjaferi është autori i disa vëllimeve, një pjesë e tyre gjendën në bibliotekën e qytetit të Gjirokastrës, Apostol Meksi. Vajza me Karafil, një mini dramë e shkruar nga Anastas Lako dhe regjit Oderin Andreut, erdhi mbrëmjen e SH-s për artëdashtit Gjirokastrit. Kjo shfaqje erdhi si një bashkëpunimi i Bashkisë Gjirokastër, Zyrës Vendore Arsimore dhe Gjimnazit Asim Zeneli. Vajza me Karafil ishte pjesa teatrale që mbushi sallën e teatrit Zihni Sako mbrëmjen e djeshme. Mini drama e shkruar nga Anastas Lako u interpretua në skenë nga të rinë Gjirokastrit të apasionuar pas aktrimit. Nxënës të Gjimnazit Asim Zeneli, autori i pjesës Anastas Lako, pohon se po punohet për të vendosur në skenë edhe pjesë të tjera, për t'i dhënë mundësi aktorëve të rinj të shfaqin talentin e tyre në këtë fushë. Kjo shfaqje u vu në skenë me shumë mundim, me një trup amatore, po besoj se dohet baza e një trupës profesioniste e cila shumë shpejt do preki këtë skenë, që kjo skenë është e shenjtë si për neve dhe për aktorët e vjetër edhe të rinj. Është presoj se është një bazë e mirë për këta aktorë, të cilët luajtën sot me një pasion të veçantë, pjesën e shkuajtur nga unë me modesti, por që u pritë jashtëzakonisht shumë mirë nga publiku. Regjizori Oderin Andreu thotë se është kënaqësi të punosh me këta fëmijë kaq të apasionuar, të cilët e interpretuan shumë mirë pjesën. Duam të mbjellim dashurinë, paqen, tolerancën, mirëkuptimin, edhe në kohë të vështira siç ishin kohët e luftës. Nxënësit kanë gati 2 muaj që punojnë, janë marrë me prova çdo ditë. Artëdashësit Gjirokastrit, shfaqjen teatrore Vajza me Karafil e mirëpritën me shumë duartrokitje duke ju dhënë aktorëve të rinj vlerësimet e tyre. Halili dhe Megi janë në dy të rinj Gjirokastrit të apasionuar pas aktrimit. Ata u bën pjesë e mini dramës Vajza me Karafil, duke qenë protagonistët kryesor të kësaj shfaqjeje. Ata tregojnë emocionet që i dhuroi skena e teatrit Zihni Sako, ndërkohë që vinë edhe me një mesazh për të rinj për të qenë pjesë e këtyre aktiviteteve artistike. Ishte një emocion tepër i madh për mua, të luaja një shfaqje për të ritur, u shpreh gjimnazistja Megi Baxha, një prej talenteve të reja në aktrim. Ajo pohon se edhe pse ka vite që interpreton, skena e teatrit i jep emocione të mëdha, ndërsa shprehet se ëndra më e madhe e saj është të bëhet një aktore e famshme. Është ajo emocioni shumë i madh, do të thënë në fillim që themi që nuk do e bëjmë, por që unë realizova ëndrën time dhe e përjetova atë emocion shumë bukur dhe uroj që në të ardhmen çdo nxënës si unë ose çdo person që ka ëndër të bëhet aktor të ketë vullnetin që ta realizojë ëndrën e tij. Halil Hida është një tjetër nxënës i ri në aktrim që aktroi mbrëmjen e djeshme. Qëllimi i interpretimit të këtyre të rinjve sipas tij është edhe mesazhi se brezi i ri në ditët e sotme duhet të jetë më aktiv në jetën kulturore të qytetit.
Kjo ishte një shfaqje e disajt për mua, po që emocionet janë gjithmonë e më të mëdha. Një pjesë tepër e bukur, më pëlqeu shumë edhe do doja që të vazhdonim gjithmonë me këto pjesë. Duam thjesht që të dëgjohemi si zë që Rinia nuk fle. Rinia në Gjirokastër nuk fle. Mos mendojnë që ne flem dhe rrim kot. Të rinë Gjirokastrit e duan artin, kulturën dhe po mundohen të bëhen pjesë e tij çdo ditë më shumë. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ nga Emi së Bashku dhe Emiru Takofshi.